Në një farë mënyre, në Shqipëri ka mbaru kjo koha e Skënderbeut, e Kordhëtarëve, nuk kemi nevojma. I kemi provu nga gjithë krahët, o herojt si Rama. Keni pa ju këtë personajët, buta paresë. Po kemi dhe në opozit prit, një hero. Prit, prit, prit. Pra ne po thëmë, edhe në ndërsa unë gjykoj, kemi një djallë normal. Ky bashkë është normal. Sepse e ka të zënë vëndin e Skënderbeut nga një tjetër i opozit. Kam shumë se më normal se ç'duhet. Prete, prete. Un kam shpresë që shoqëria shqiptare mbas heroizmave të komunizmit dhe mbas heroive të postkomunizmit ka ardhita të pranojë gjë normale. Po prap ke një politika do interpretuar me njerëz normal. Ne kemi një nevojë për njerëz që të respektojnë ligjin. Jo të bëjnë ligje dhe të hypin sipër ligjit. Prandaj duke puç këto tre gjëra, thash për mua Zoti Bash është i pranueshëm. Është i mjaftueshëm. Po diun është i lavdërushëm. S'pas zgjas më thajve se më dukmi si. Atë që i punë që kanë bërë. Jo, ti po thua pse po voton? Për këto pra motive po votoj. Unë gjykoj që janë mjaftueshëm këto. Ju pse besoni, jo pse voton? Prit. Më bëhet se besoj thotë, unë nuk po shkoj as në xhami as në kishë, por unë më vjen shumë keq. Në dilemë të ka vënë. Unë për vete time e vetmja gjë që i çmoj bashës është kjo që thot zoti Shehi, është njëri normal. Ore, ja, Allah të jetë dembel, mos bëj asë një punë që të lija administrarë. Të gjithë të janë teza, kjo është dembel, këto janë të gjithë. Jo, më jo, ja, Allah më thashë nëse është punëtorë, faktikisht është punëtorë, po thashë ku ma gjënë të jetë dembel, në mënyrë që të shpërndaj kompetenca dhe të punojnë të tjerët. Se thoshim për nanon që është dembel, po unë dikë administrata në kone, që punë, padë një loj frimari e ishë në kone nanon. Qëfar bën ky punëtore i madh sot? Po të po më the rrugët, arsimina, shëndetësina, kulturën. Ku di unë që më ma thon, po ma the. Po ja po ta them, në spitale, ana hoteliere, paktën e pasur është më mirë se çameti që ka qenë përpara. Ana hoteliere, po them, ana hoteliere. Po bëjmë këtë çu për mesim të anën hoteliere që janë dhënë për çafën në spitale. Po vetë rrugët janë këtu. Po janë rrugët urbane. Unë lëviz. Jo i lidhjeve urbane, po ka, është vërtet. Tonë të imi... Po ke 8 vjetë më gjarë gjo milionët e Shqipëris, më përkua... Më falë, po në Bajram Curi të zhytoj foristrada dheri të pengjeri nga gropat që kishe, është bërë Bajram Curi. është bërë edhe puka, unë një kam qenë në pukë për para javë dhe u habita për para 4 ditë dhe u habita se si shë bërë. Ta shqit do themi, Rinindja urbane tali, Mihaj dhe tali, me më kupton, po është rritur cilësia jetë, është në tisa gjë. A më thetë për mëndë diçka, qa ka bërë në gjokë. Edhe ëngjëllit e djalli jetë të gjalli. Jo, pra se për po i bje, si kur rritë me gjithë dhe me Facebook dhe i bje. Ora, me gjithë atë, unë më them, puka që ka bërë e bukur, Bajram Curi që ka bërë e bukur, unë si ka pa, me thëmë drejtë. Jo, unë kam shumë. Por unë shikoj Tiranën time, atje ke ajo lagje imës, nuk shikoj në ndryshime.